Me afrimin e sezonit turistik, bashkia e Prrenjasit ka fokusuar punën e saj në mbështetjen e sipërmarrjeve në fushën e agroturizmit. Për kryetarin e bashkisë, Nuri Belba, synimi është angazhimi I sa më shumë të rive në sektorin e turizmit duke I mbështetur ata, me një fond të posaçëm. Kemi marrë nisi për gjithë bizneset të reja cilat hapin në tre vjeçarën e parë, nuk do kenë taksë që paguajnë bashkia. Gjithsesi ne për të mundësuar të gjithë të rive cilat do hapin një biznes ose do kthehen, do merren me agroturizëm, bashkia Prrenjës do të vendosë në mbështetje tyre edhe një fond I cili do jetë në masën 5.000 euro, neve nuk është se kemi buxhet të konsiderueshëm, por duam të stimulojmë gjithë ata të rinj, sidomos ata që do merren me bujtina në parkun kombëtar në pjesën e Racës. Bashkia e Prrenjasit ka nisur punën në prag të sezonit turistik duke synuar lehtësimin e barrës fiskale. Për bizneset e reja dhe ato ekzistuese që mbulon kjo bashki. Në territorin e kësaj bashkie numërohen 7 zona turistike ku një ndër më të veçantat është ajo e Bërzheshtës. Belba shprehet se edhe bizneset e tjera të vogla do të përfitojnë nga ulja e taksave. Ta kemi arritur që të bëjmë marrëveshje duke shtrir grumbullimin ose datën e pagesës në të vonshme, duke bërë me periudha për të gjendur më afër atyre dhe për të dalë nga situata që ata kanë kaluar. Gjatë vitit kaluar në territorin e bashkisë u hapën 12 biznese të reja. Këtë vit ky numër pësoi një ulje ku u hapën vetëm 4 biznese të reja dhe u mbyllën 7 biznese kryesisht për shkak të krizës.